Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Eksperti pastrimit ndan zgjidhjen më të mirë për largimin e milingonave që funksionon çdo herë që përdor. Një apasionuar pas pastrimit ka ndarë një zgjidhje të thjeshtë efektive dhe miqësore ndaj insekteve shtëpiak për t'i dobuar përgjithmonë nga shtëpia juaj dhe tregon se kjo funksionon çdo herë. Sipas këtij mësuesi pastrimi, sekreti qëndron në një përzierje të supozuar të pagabueshme të sheqerplurit dhe sod bikarbonatit, për të cilën shumë të tjerë pranojnë se funksionon mrekulli. Përzieni bashkë sheqerplur dhe bikarbonat sode, funksionon çdo herë për mua, shkruaj në komente. Kështu ju thjesht bëni një përzierje me gjysmë mase sod buke dhe gjysmë mase sheqerplur. Dhe hidheni mbi një fole apo vrim ku ndodhen milingonat. E sigur që funksionon dhe do të na falenderoni. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.